Programin Ditë Re do të jemi duke folur në këto çaste me gazetarin Edisona Skënderi nga Radio Televizioni Ora, ajo na flet nga Elbasani. Edisona, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, ju përshëndes. Ne të përshëndesim nga një Tiranë e cila është e mbushur me rreshje shiu. Nuk e di se si është situata aty, se ty të shoh pa çadër. Tani ose je në ndonjë stre ose në Elbasan nuk bie pika shiut. Lejone? E ke... Po, më bukur kështu, më bukur kështu se e perceptoj. E perceptoj në mirë situatë. Lirisht mund ta mbash nëse dëshiron. Lirisht mund ta mbash nëse dëshiron. Ndërkohë Edisona, si është situata në Elbasan? Deri në këto momente rreshjet janë me intensitet të ulët, nuk ka problematika sa i takon situatës së Motit, edhe sa i takon prurjeve në lumin Shkumbin, apo edhe për rejtë që kaloi në qarkun e Elbasanit. Situata deri në momentet që ne jemi duke folur, duke të normalizuar dhe nuk është raportuar asnjë problem sa i takon daljes nga shtratit të lumit Shkumbin, apo edhe të përrejve. Problemi tjetër në fakt i cili duket se ka dalë në pas, sidomos gjatë këtyre ditëve që ka pasur rreshje intensive shiu, ka të bëjë me papastërtinë dhe ndotjen që po ndodh me përroin më të madh të qytetit të Elbasanit, përroin e Zaranikës, i cili sipas ekspertëve të mjedisit duket se është duke u kthyer në një skandal të vërtet ekologjik, të paktën sipas atyre çka na kanë konfirmuar ekspertët e mjedisit dhe bazuar në studimet që ata kanë bërë, sidomos gjatë viteve të fundit, të duket se përroi Zaranikës tashmë është kthyer në një burim ndotjeje dhe nga ana tjetër në një burim sëmundjesh për qytetarët e Elbasanit, por gjithashtu edhe për një pjesë të njësive administrative ku kalon ky përrua. Shkak për ndotje në përroi të Zaranikës deri më tani mbeten të paktën dy faktor kryesor. Së pari, si pas ekspertëve, është bërë mungesa e kanalizimeve. Pasi, thuaj se të gjithë banorët e lagjes 28 nëntori, ku kalon edhe përroi Zaranikës, nuk kanë kanalizime për ujrat e zeza dhe janë të detyruar që të gjitha të bacionet të shkërti. Okej, okay, kemi pak probleme me lidhjen me Edisonën, i derdi në përroi Zaranikës, Pesëfish do të po. Okej, okay, kemi pak probleme teknike, Edisona, nuk e di nëse mund të regulohet lidhja me të, në mënyrë që dhe ta dëgjojmë me saktësi se çfarë po ndodh në këtë zonë dhe përballë kësaj situate, që sikur se Edisona e përmendi mund të jetë edhe burimi së mundjeve për vetë banorët e Elbasanit. Edisona, e tentojmë dhe njerë lidhjen së bashku, të dëgjojmë. Po. Si që pëthoja, si pas ekspertëve, deri më tani ndotja në përrojnë e Zaranikës vlerësohet 5 fish më lartë se sa duhet të ishte dhe për ta është një situatë emergjente në të cilën duhet të ndërhyjë me njëherë jo vetëm bashkia Elbasanit, por gjithashtu edhe shteti shqiptar. Pasi si pas studimeve të kryera nga specialistët, bashkia e Elbasanit e ka të pamundur që të ndërtoj një impiant e vetme për përpunimin e ujrave të zeza, dhe nga ana tjetër për të përmirësuar edhe cilësinë e ujit që kalon në këtë përrua, i cili përdoret nga shumë fermer në njësitë administrative ku ai kalon, edhe për të ujitur tokat bujësore. Dhe në rast se niveli i ndotjes do të vijojë me këto shifra të larta, pa dyshim që do të kemi edhe një rritje të numrit të personave që do të vuajnë nga probleme shëndetësore, të cilat do të vinë kryesisht nga konsumimi i ushqimeve që merren nga të tokat të cilat janë të infektuara. Po ashtu një tjetër problematik në këtë zonë të paktën bazuar në atë se çka neve na kanë thënë edhe qytetarët e lagjes 28 nëntori ka të bëjë edhe me mungesën e kontenjerëve. Pasi për shkak se mungojnë kontenjerët për të hedhur mbetjet, qytetarët janë të detyruar deri diku që një pjesë të tyre të hedhin në shtratin e përroi të Zaranikës, duke rritur edhe më tej nivelin e ndotjes. Gjatë momenteve që ne kemi qenë të pranishëm për të bërë në fakt edhe kronikën që e kemi transmetuar vetëm një ditë më parë, ne ka rastisur të paktën dy raste ku qytetarë të kësaj zone të gjitha mbetjet e tyre i kanë hedhur në përroin e Zaranikës, duke shkaktuar më tej ndotjen dhe duke bërë
edhe më të vështirë situatën sa i takon pastrimit, por gjithashtu edhe të mirëmbajtjes së këtij lumi. Nga ana tjetër, një shqetësim që është vërejtur gjatë të këtyre ditëve të fundit që ka pasur edhe rreshje shiu, ka të bëjë edhe me dëmtimin e argjinaturës që i është bërë përroit të Zaranikës. Pasi rreshjet e shiut e kanë dëmtuar dhe deri më tani nuk është marrë asnjë mas për të eliminuar ndërhyrjet. Ndërkohë, si mund të përmirësohet, le të themi, kjo situatë? Çfarë ndërhyrje do kishte nevojë në këtë zonë në mënyrë që të mos jemi përballë një situatë e cila, sikurse ti na e përshkrove, nuk është më e mira e mundshme, duke rrezikuar ndonjëherë edhe jetën e qytetarëve? Padyshim që ndërhyrja e parë dhe më e nevojshme është ajo e rregullimit të kanalizimeve, pasi pjesa më e madhe e banorëve që jetojnë në lagje 28 nëntori nuk kanë kanalizime për ujrat e zeza dhe kjo i detyron në një farë mënyre që t'i shkarkojnë të gjitha ujrat e zeza në përroin e Zaranikës dhe kjo është situata më emergjente për t'u zgjidhur. Duhet pa tjetër hapja e kanaleve për shkarkimin e ujrave të zeza, ndërtimi një rjeti të mirë fill të për largimin e tyre në mënyrë që shkarkimet të mos bëhen në përroin e Zaranikës dhe të mos vijojë edhe niveli i lartë i ndotjes. Dhe pa dyshim diçka që mund ta bëjë edhe bashkia e Elbasanit, vendosja e kontenjerëve për të hedhur mbetjet në këtë zonë në mënyrë që edhe qytetarët të mos i hedhin vend e pa vend ndër të tjera edhe në përroin e Zaranikës, por që t'i hedhin në vendet e caktuara duke shmangur edhe hedhjen e tyre në përrua. Dhe si përfundim, pastaj do të kemi padyshim një përrua të shëndetshëm, si që quajtën ekspertët, pasi duke përdorur një edhe metaforat, ekspertët dhe mjedisit e quajtën përrojnë e Zaranikës, një përrua të sëmur për shkak se niveli i ndotjes në të është 5 fish më i lartë se sa duhej të jetë. Ndaj një përrua që është i ndotur, apo qoftë një lumë apo përrua të cilët janë të ndotur, rrjedhimisht ndotja do të pasoj edhe tek njerëzit dhe pa dyshim që do të ketë edhe sëmundje të cila do të vinë për shkak të konsumimit të produkteve që rriten me këtë ujë i cili është i ndotur dhe toksik. Falenderoj shumë Edisona që ishe me mua në këtë mëngjes me shi për të gjithë informacionet që ti përsollën nga Elbasani për Radio Televizionin Ora. Faleminderit juve.